I me njëhershëm ka qënë edhe përgjigja që me vlane i ka dhënë në profilin e ti në Instagram pas deklaratës së Ledianës në program. A i ka thënë, për të mos u lënduar dhe zhgënjur, mendohuni mirë para se t'i falni dashurin personit të gabuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me vlani sigurisht në këtë status ka hedhur thumba për fjalët e Ledianës të shprehura në program, duke thënë se nuk ishte i duhuri apo momenti i përshtatshëm për të gjetur një dashuri të re. Ai më njëherë ka dhënë një replikë dhe sigurisht kjo dihet tashmë që çdo gjë ka lidhje me njëri tjetrin, edhe statusi i radhës duket që është një thumb për Lediana Prengën. Thank you.